Prokuroria e posaçme antikorrupsion ka vënë në sekuestro 9 pasuri të paluajtshme të Florenc Çapjas dhe një tjetër në emër të Bleder Muçës, ky i fundit i vrarë në Belgjik vitin e kaluar. Çapja është akuzuar për një sër veprash penale, por mbi të gjitha ekzekutimin e Gëndian dhe Nezir Beqirit, ngjarje kjo ndodhur në vitin 2012. Ky i fundit akuzohet nga SPAK për vrasjen e rrethana cilësuese të kryer në formën e grupit të strukturuar kriminal. Përveç tjerë janë Çapja, Ervis Bardhi, Etjen Cani, Klajdi Dokolle dhe Olsi Leku. Po ashtu akuzohen nga SPAK se kanë vepruar si grupi strukturuar kriminal duke ekzekutuar në shenjë hakmarrje brenda shtëpisë së tyre Babe Beer. SPAK gjithashtu kanë ngritur një tjetër akuzë ndaj Çapjes dhe sigurime të kushteve dhe të mjeteve materiale për të kryer vrasjen në dëm të Sokol Sanxhaktarit. Organi i akuzës vuri nën sekuestro pasurinë regjistruar në emrin e tij dhe familjarëve të tij, si dhe një trullë ndërtesë në sipërfaqe totale 360 metra katror në emër të Bledar Muçës. Çapja dhe Muça kanë qenë shokë të ngushtë bashkë deri në momentin që ky i fundit u ekzekutua për hakmarrje në Belgjik. Sipas dosjes së SPAK, pas vdekjes së Bledar Muçës, pasuritë e tij dyshohet se administrohen nga familjarët e Florenc Çapjas, i cili prej më shumë se 2 vitesh është shpallur në kërkim nga SPAK dhe qëndron si rezident në Dubai.